E pra, të nderuar shikues, jemi këtu në studio, do të bisedoj me një shkrimtar, me një botues të 8 librave, nga ku më tepër do të informohemi në brendësitë e tyre, me zotri Osman Cakën, shkrimtar i 8 librave, si që parenërove edhe më herët, për më konkretisht ju qëndroni me ne, dhe do të informoheni rreth brendësive së librave, rreth asaj se çka në të vërtet ka shkruar ky zotri. Përshëndetje dhe mirë se erdhe në emisionin 8x5 këtu në televizionin Shenja. I përshëndes, i faleminderit për thirrje, për ftesën tuaj dhe ju uroj shumë suksese në të ardhmen. Është kënaqësi e veçantë. Fillimisht për të gjithë ata të cilët nuk ju njohin, një biografi të shkurtër. Po, unë jam Osman Saka, i lindur nga fshati Vat, komuna e Kaçanikut. Jam gjenerata e parë e shkollës mesme Gjimnazit Skënderbeu në Kaçanik, në vitin 1000 që kemi përfunduar në vitin 1970-71. Ndërsa kam punu një kohë në gjyka për kundravajtje, kurse tani jetoj pas luftës, jetoj dhe veproj në Manchester të Anglis. Jam poet, kam bëtu 8-10 libra, përmbledhje 10 librave, kur mesin e 2, se sot i kam 2 me vetje, edhe është njëna që në fillim gjallëria e vendit tim, që është përmbledhja e parë poezisë, stoplica e zemrave tona që i kam kushtu një rëndësi shumë të madhe dëbimit të shqiptarëve nga trojet shqiptare të Preshe, Bojanovce dhe deri te Molla e Kuqe, që e kam kushtu të plicës aty në vend banime e shqiptarëve më shumë ti që më ka përshtypje. Rrëtbotimeve, a keni mbështetje institucionale ose i gjithë kjo është një buxhet juaj i cili e shpenzoni për literaturën, për botimet shqipe? Deri më tani, përveç një botimi që më ka financu komuna e Ferizajt, kryetari komunës Marrëveshfarë, se asnjë tjetër. Gjithaj kam bulu me shpenzimet e mia. Është e vështirë kjo të arrihat? Po, është e vështirë, po kam dashur që të la diçka pas vetës. Pikërisht një veprim shumë i mirë. Keni botuar 8 libra ose 10 edhe siç e paralajmërove, mund të na shpjegoni pak a shumë çka ngërthejnë në vetë secila prej tyre? Po, gjithmonë unë jam marr me vendinën, pasi që më ngon vendinja shumë, vrasja e djalit, edhe që kam kushtu shumë poezi dhe të rëmbën të luftës së fundit në Kosovë, që ka bërë një plak shumë të rëndë, sidomos dhënime persekutime, plagosje, vërave, djegjen dhe shkatërimi i Kosovës në vitin 1999 nga Kasapi i Ballkanit Slobodan Milošević. E gjithë këto janë në përmbledhje në librat të tua që të cilët i keni botuar? Të gjitha këto poezi janë në përmbledhje të librave të mia. Me kë konsultoheni para se të botoni librat? Po, dhe sa kohë për afërsisht ju duhet që të përmbledhni një botim? Shkon kohë gjatë? Jo, nuk shkon një kohë gjatë, për shemë në masë shumë të 8 muaj një përmbledhje poezish, kam bo. Po, jam konsultu me shumë, për shemë. Po, kam dimu edhe një poet, dhe jam konsultu me Gajur Pajazitin, këtu një poet shumë i ri që... Po, ishte pjesë e misionit tonë dhe i ca ditë më parë. Jam mundu sa dhe pakt të ndimoj, po dhe kam posa dhe mbështetin e ti shumë herë në tema që kam shtjellu për shumë. E falim deroj, edhe me sigurim ka falim deru edhe. Po, pa tjetër, ishte pjesë e misionit tonë, ku edhe ju përmendit disa erjuve dhe mundin tuaj që e keni dhënë për t'i ndihmuar ati e pikërisht. Aje ka qenë një ndihmë simbolik, është i ri dhe shpresoj që aje do të arritë shumë në të ardhmë. Cila ka qenë mosha juaj kur ju e keni kuptuar se keni aftësi për të shkruar dhe kush ka qenë nxitësi juaj që ju të vazhdoni të botoni libra? Po, kam filluar me hetë të shkruj, pas kam botu. Mi për pas luftës Kosovës, disi jam nëzit që të qas një shkan letra dhe e arrita që dhe të libra të botoj. Dhe vazhdoni edhe më tej të shkruani? Dhe të shofë, po është pak edhe gjenë edhe shëndetësore, po edhe materiale shumë e rëndë, përshemë ta botojsh një libra është bukur. E kushtuash me ajo? E kushtuash me po. Pa tjetër, po. Dhe institucionet vendore nuk tregojnë interesim të madhë për t'ju ndihmuar gjithë atyre të cilët kanë dëshirë dhe dëshirën që... E ka bëhë teknologjia të vetë, përshemë, kompjuteri, interneti... E pikërisht edhe këtu desha që të ari, që ka mendoni për teknologjinë e të pruar e cila përdore tashmë? A është me efikase të ledzojt një liber ose të ledzojt një material në internet? Për mendimin të emë është ma me rëndësime të ledzojt një liber, se sa të mirët, në këtë shumë pikat shkurta mirët gjithë dëgjohë për shembull.
jep një shumë shumë një shërim shkurtët e së mund shme arrejt se shka ke desht. Po, ka orë teknologjia dhe du të pajtomi. Të rinjë, që ka me ndoni për të rinjë? Po ledzojnë mjaftu e shumë janë të interesuar për të ledzuar libra ose diçka? Shë që unë pak kam drejt të fojë për të flasë për të rinjë, por dhe të tha mendimin temë. Të rinjë shëvë një elan shumë të malë. Të rinjë që sot kam ri me arrit shumë shumë ma larkë se na, por i kësha përësi që vetëm e libra me mësim të shkohet për porë. Zotri Saka, qëka i nevojitet një njeriu që tjetë shkrimtar? Se jo qdo kush mund të shkrua jo se tjetë shkrimtar? Zdi, po me sigurit duhet një vullnetin malë dhe dishka që të ngasmën. Poetin që të mund në ngasmën dishka nga mrejnë që të shkru në dishka. Ashtu pikërisht. Kur inspirohen një ju për të shkruar, pasi që jo qdo herë dhe qdo kush mund të shkruaj? Që që une, mas shumë të imprekin temat e varfrisë, skomis, mirimit, dhunimit, hakmarja, një plakë shumë e randë që nuk dija dhe të shërojt të poplë jo. Oshë një plakë shumë e randë që kësha lutë dhe gjithë të rritë të ngritin kom, edhe studentat, edhe gjithë intelektualet që të njëherë për gjithë mund të flakim këtë plakë të randë të kombi tonë. Cilin e keni shembul për të ndjekur këtë veprimtari, pasi që kemi në shumë shkrimtarë, të njohur të cilët me të vërtet kanë lënë gjurë në historinë. Po shë që për mu ka qenë të mi gjeni një për skomin që gjithmonë poezit e mi gjeni të më kanë prejka shtrelë. Edhe jam mënu që me reshtet e mi psa do pak ta prejke këti më nësotit që kur shof njërës shumë smute dhe shumë rrugve të kërku ndim dhe bashkë kisha një rast para 2 vjetës, unë e kam një djallë vrom, nuk e di ju e dini, është 17 vjeqarë i liri, edhe isha dola me ma një kunore dhe kur një i ri më afru ta gjogja mjebë të të hola edhe deshtat e hupa për pak e hupa mësë me shku me qutë kunore në të vorë i djallët. Shprejnë gushtë në me të tonë. Po falimderit shumë, po ishe aje rast shumë i ranë për të ndrejtën edhe gjithat edhe shku edhe ashtë të ndimë në temë simbolike thashtë shka të nëvojitë gjitha gjohë për shpije dhe shtirën makinë dhe qohë. Librat e cilit autori ledzoni më tepër dhe qka keni ledzuar për herë të fundet? Që që une gjithmonë kam pas kam adhuru një shkrimtar tonë Nazmi Ramonin të Kosovës që ka qeni një shkrimtar shumë malë e kam tymi votër të fikur, malësoria ato ta mënë njën prekës disa tema që kam ledzu shumë e shumë po sidomos Nazmi Ramonit ka qeni i doljemi. A, po planifikoni që të botonin do një botim tjetër ose keni në një shkrim tjetër cilin dëshironi që të botonin, diku? Po, do të mundohen, kam do punime e ndë pa i botu, po do të shëfë, të armën se shkut, që edhe gjenja materiali është pak. Sigurisht, nëse do të keni mbështetjen e institucioneve, pa tjetër që ndoshta do të ishte një kuraj o shtes për ju që të vazhdoni dhe të botoni ose të shkruani, sepse nëse nuk keni edhe mjetë financiare, atëherë do jetë një cak që do ju ndalon të për të vazhduar edhe mëtej të shkruani, pasi që ato do mbetem vetëm në ndonjë sirtar në shtëpin të uaj. Që onë jetoj në Angli dhe qëllimi e më është ndimin e kësha kërku që poezit e mjetë të përkthej në gjuhën angleze, se angleze shumë i kanë kërku e din që mina me shkrimi, mi për dhe i sot duhet një kushtë një kostë të bukër e madhe dhe nuk kam arrit që ti përkthej në gjuhën angleze. E ndra ime është që nëse të përkthej në gjuhën angleze dhe Manchesteri ku jetë e unë të lezohë në poezit e mje në gjuhën angleze. Sa për i librave të juaja përmbajnë poezi? Në libra, në përmbledhe me poezi dhe një libra është novel e cila përshkruhet lufta prej 99, e gjithë lufta 99. Atër, Zotri Caka, më falenderoj që ishe pjesë e emisionit tonë, shpresoj që do t'jesh përsëri mysafir tek ne, kur do kemi ndonjë rrugë tjetër, ndonjë botim të ndonjë libri tjetër. Unë ju falenderoj shumë, edhe juroj sukses e televizionit tuaj, edhe kisha kënaqësi që t'jam në emisionin tuaj. Çdo herë ne do qëndrojmë të hapur për ju. Ju falenderoj.